U bo jeta monoton, nuk po rrijet me kërkon. Çdo di njëjta histori, po më vet ky shpirt i lodhur. Në qytetin e madh, mes njerëzish të panjohur, njohi e më njek, një mendim i thellë i largët. Po kërkoj një dritë, një shpresë, një fill të artë. Po rrugët janë të gjata, e shpirti im i zbrasët. Nuk ka zë që më flet, as sy që më kupton. Vetmia është shoqja ime, ajo që më ndihmon. U bo jeta monoton, nuk po rrijet me kërkon. Më ka kapur një trishtim, nuk po ikën asnjë anë. Një zemër e thyrë, një shpirt që po lëngon. Në këtë botë kaq të ftohtë, po kërkoj një dorë të ngrohtë që të më mbajë fort, të më japë pak qetësi, larg kësaj monotonie, larg kësaj vetmi. Orët kalojnë ngadalë, ditët ikin pa lënë gjurmë. Shikoj qiellin e zymtë, shiu bie pa pushim. Çdo hap që bëj, një peshë e rëndë mbi shpinë. Kujtimet e vjetra, si hije më ndjekin nga pas. Më pushton një ndjenjë, sikur jam në një kafas. Pa dritë, pa shpresë, pa asnjë shpëtim. Kjo monotoni më ka kthyer në një rob. Nga kjo ndjenjë e thellë, më ka zënë një gropë. U bo jeta monoton, nuk po rrijet me kërkon. Më ka kapur një trishtim, nuk po ikën asnjë anë. Një zemër e thyrë, një shpirt që po lëngon. Në këtë botë kaq të ftohtë, po kërkoj një dorë të ngrohtë që të më mbajë fort, të më japë pak qetësi, larg kësaj monotonie, larg kësaj vetmi. Ku është buzëqeshja që dikur më shoqëronte? Ku është ajo ëndërr që shpirti ma ushqente? Nuk kam më gëzim as shpresë në këtë botë, vetëm hije të trishta dhe një shpirt i lodhur. Por thellë brenda meje, një zë i vogël flet: mos u dorëzo kurrë, se drita do të vjen. U bo jeta monoton, nuk po rrijet me kërkon. Më ka kapur një trishtim, nuk po ikën asnjë anë. Një zemër e thyrë, një shpirt që po lëngon. Në këtë botë kaq të ftohtë, po kërkoj një dorë të ngrohtë që të më mbajë fort, të më japë pak qetësi, larg kësaj monotoni, larg kësaj vetmi. Monotoni, monotoni, largohu nga unë. Më lër të jetoj, më lër të gjej një rrugë. Një rrugë pa hije, një rrugë me dritë, ku shpirti të gjej paqe dhe zemra të flerë e qetë. U bo jeta monoton, nuk po rrijet me kërkon. Më ka kapur një trishtim, nuk po ikën asnjë anë. Një zemër e thyrë, një shpirt që po lëngon. Në këtë botë kaq të ftohtë, po kërkoj një dorë të ngrohtë.